Mira refugjatë ukrainas vazhdojnë të mbërrin në sesionin qendror hekurëdhor në Krakow të Polonisë. Vim nga Krakivi i Ukrainës, ka dy javë që njerëzit jetojnë në një ferr total. Aleksandra dhe familja saj u larguan pas fillimit të bombardimeve. Udhëtimi drejt Polonisë zgjati 31 orë. Ajo ndihet e shqetësuar për ata që kanë lënë pas dhe çfarë pret në të ardhmen. Të afërmit e mi që ndruan në Ukrainë, gjyshit nuk mund të shkojnë askund. Është shumë e frikshme të jetosh në bombardime. Njerëzit nuk kanë as ujë. Situata e rëndë ka detyruar më shumë se 2 milion ukrainas të largohen nga vendi tyre, sipas Kombeve të Bashkuara. Numri vazhdon të rritet. Vullnetarët si Albert Riera dëgjojnë historitë e tyre çdo ditë. Disa refugjatë tregojnë se nuk e dinë nëse shtëpitë e tyre janë kthyer në gërmadha. Po shoqëroja një grua dhe kur e pyeta për valixhet, ajo më tha se nuk kishte asgjë. Me aq sende sa kanë mundur të marrin me vete, refugjatët ukrainas në stacionin e trenit në Krakow luten për fundin e luftës. Vullnetarët i ndihmojnë ata me gjëra të bazë si ushqimi dhe udhëzimet. Është njerëzore të ndihmosh. Di pak polonisht e një qytetin dhe është çështje dëshire për të ndihmuar. Mes të tjerash, autoritetet lokale po japin refugjatëve ukrainas karta telefonike që ata të mund të lidhen në internet dhe të bëjnë telefonata. Një qendër asistence i ndihmon gratë dhe fëmijët me strehim të përkohshëm. Ina, bashorti i saj dhe vajza e tyre 13 vjeçare, ka marrë me vetë edhe dy qenë të familjes. Kur zëri i Amerikës e pyeti atë pse ishte larguar, lotët e saj dhe zëri që i dridhej ishte përgjigja që mund të jepte. Polonia thotë se do të hapë më shumë qendra orientimi në të gjithë vendin. Aktualisht, autoritetet thonë se në këtë stacion hekurëdhor, prurjet janë aq të mëdha sa po mbaron hapësira për të pritur refugjatët.